Joanna, unë qëmë Christina, tani jetoj në Istanbul dhe jam martuar me një shqiptar, por jam nga Amerika. We're not confused at all. Nuk jemi fare të konfuzuar. So my Peace Hope, which is my organization, is named after my brother. Organizata ime që quhet My Peace Hope është emëruar nga vllai im. He's named after. So he has level 3 autism, which means that he has the highest amount of support needed. Vllai im ka autizëm të nivelit të tretë, që do të thotë që ka nevojë për gjithë mbështetjen e mundshme. And so my family, at the time, autism wasn't very popular 25 years ago, so there wasn't a lot of support available. Dhe në atë kohë, përpara 25 vitesh, autizmi nuk ishte aq i dëgjuar dhe nuk kishte mbështetje të mjaftueshme. And even still, unfortunately, there's not a lot of support or opportunities available for him. Dhe edhe tani, për fat të keq, nuk ka mjaftueshëm mbështetje dhe mundësi për ta. And so I had this personal experience which led to me getting my master's in special education. Pra, kam pasur këtë përvojë personale që më drejtoi për të bërë një master në edukim special. And something I learned is that really parents are the key of helping their children grow and develop. Dhe ajo që mësova është që në të vërtetë janë prindrit ata që janë çelësi për të ndihmuar fëmijët për të rritur dhe për të zhvilluar. There's really no one better than you that knows your child. Nuk ka asnjë tjetër më të mirë se ty që e njeh fëmijën tënd më mirë se që njeh ti. And that has a relationship with your child. Dhe që ka një marrëdhënie me fëmijën tënd. And you spend the most time with your child. Ti kalon kohë më të shumtë me fëmijën tënd. But here's the problem, we're tired. Por problemi është ky që jemi të lodhur. I have a 4-year-old and I'm tired. Unë kam një 4 vjeçar dhe jam e lodhur. And I know that being a caregiver is exhausting. Dhe e di që të qenit kujdestar është e lodhshme. And unfortunately, we can't change the government and the support it provides, the schools and what they provide. Dhe për fat të keq nuk mund të ndryshojmë dot qeverinë dhe mbështetjen që qeveria ofron ose shkollat dhe mbështetjen që shkollat ofrojnë. But what I can do is I can equip you. Por ajo që mund t'ju bëj është mund t'ju mbështes unë ju. I can give you some tools to be able to help your child. Mund t'ju jap unë një ndihmë që ju të mund të ndihmoni fëmijët. And that's what my parents needed. Dhe kjo është ajo që prindrit tim kishin nevojë. We didn't understand my brother's behaviors, so they just got worse and worse as we got older. Ne nuk e kuptonim sjelljen e vllajt tim dhe u përkeqësua me kalimin e moshës. My parents didn't have a plan for the future, so when he aged out of school, he was left with nothing. Prindrit tim nuk kishin një plan për të ardhmen dhe kur vllai mbaroi shkollën, mbeti pa gjë. And there was a lot of complicated family dynamics. Dhe filluam të kishim një dinamik kaq të komplikuar mes familjarëve. Relatives don't help and sometimes don't understand. Ata afërmit nuk na ndihmonin, shpeshherë nuk na kuptonin. Neighbors. Fëmijët. Sometimes between brothers and sisters, there's tension. Why does my mom and dad spend so much time with my brother? Mes vlezërve dhe motrave të tjera kishim tension, theshim pse kalojnë prindrit tanë kaq më shumë kohë me këtë vëlla, por jo me ne të dy. And that's why I set up this seminar to talk about these topics today. Dhe për këtë arsye desha që të zhvillonim këtë seminar për të folur për këto pika, këto tematika. Because I know that we're not the only one that is going through this, that we all have these struggles. Sepse di që jemi të vetmit që po kalojmë në diçka të tillë, të gjithë kemi këto lloj vështirësish. The things that I'm talking about may not exactly apply to your situation. Gjërat që unë do të flas sot mbase nuk janë pika që janë të drejtë për drejta për situatat tuaja. But you should be able to adapt it enough to make it work for your child. Por mund t'i adaptoni mjaftueshëm që të funksionojë dhe për fëmijët tuaj. But it is going to require some work. Por kjo kërkon punë. If you just say that was a great seminar and go home and do nothing with it, it's not going to help you. Nëse ju thjesht thoni, sa seminari i mirë ishte ky dhe shkoni në shtëpi dhe nuk bëni asgjë nga ajo që ju tham,
Atëherë nuk do ju ndihmoj, nuk do vi në vlerë, nuk do ketë vlerë për ju. So after the seminar, you can be in contact with Ariana, and we'll give you this, what you're gonna see on the screen. Pas seminarit, mund të qëndroni në kontakt me Arianën, do t'ju japim këto pamfletën që është në ekran. And you'll be able to work through it on your own time. Dhe do të mund që të punoni me këto fletë në kohën tuaj personale. So before we begin, I want to ask you one more thing. Përpara se të fillojmë, do të them një gjë tjetër. Your child is very valuable. Fëmia juaj ka shumë vlerë. I really, really mean it. Dhe e them me gjithë sinqeritet këtë. Maybe you've heard that before, or maybe you haven't. Mbase e keni dëgjuar këtë gjë më përpara, mbase nuk e keni dëgjuar. But I know it's true. Por e di që është e vërtetë. I believe that God has given us these children for a reason. E besoj që Perëndia na i ka dhënë këta fëmijë për një arsye. There's definitely challenges, Do të ketë vështirësi, but they bless us, por and we can bless them. ata na bekojnë edhe ne mund t'i bekojmë ata. And so I hope that as we talk about the thing today, that you keep that in your mind. Dhe shpresoj që gjatë kohës që ne zhvillojmë këtë seminar të mund të keni këtë gjë parasysh. Don't give up hope. Mos hiqni dorë nga shpresa. Okay, are you ready? Okej, jeni gati? Okay, first I'm going to talk about the ABCs of behavior. Së pari dua të flas për ABC-t e sjelljes. So, when you're looking at a behavior, you want to understand why the behavior is happening. Kur shihni një sjellje, doni të kuptoni pse po ndodh kjo sjellje. Sometimes, for example, for my brother, he would want to take off all his clothes. Për shembull, shpeshherë për vllajin tim desh të zhvisheshet, ai shtet të gjitha rrobat. Don't take off your clothes! Dhe ne theshim, mos I hiq rrobat. But why is he doing that? Por pse po ndodhte kjo sjellje? So we need to understand why it's happening. That's what I'm going to teach you how to do right now. Këtë dua që t'ju mësoj tani të kuptoni se pse ndodhin këto sjellje. So first we want to look at what is happening before the behavior. Së pari duam të shohim çfarë po ndodhte përpara këtij veprimi. Take a look at the environment. Shikoni në fillim ambientin. Were they working on something, playing? Po luanin, po punonin me diçka, Maybe they were alone or they were going through a transition. mbase po shkonin, mbase ishin vetëm, mbase ishin në një periudhë tranzicioni. You're going to write that down. Do e shkruani. Okay. Then you're going to look at the behavior, specifically what is done. Dhe më pas do të zhvilloni të shihni sjelljen, specifikisht çfarë po ndodh, çfarë po kryen ky person. Try not to make a judgment in here what you think is happening. Mos filloni të bëni vetë një gjykim se çfarë po ndodh, por shikoni. For example, instead of saying he got really angry, you're going to say he threw his toys. Për shembull, në vend që të thoni u inatos, thoni I hodhi lodrat. Maybe they ran away, they dropped to the floor, hit. Mbase vrapuan, dolën jashtë, mbase u odhen për tokë, mbase goditën diçka, Maybe they started screaming or just completely ignored you. mbase filluan që të thrasin, mbase thjesht nuk ta marrin fare. Then I want you to look at what happened after. Dhe më pas dua të shihni se çfarë ndodhi më pas. Did you say, no, don't do that? A ju thatë juve, jo, mos e bëj këtë. Did the students laugh at them? A kish njerëz të tjerë ose nxënës të tjerë që po qeshin me këtë fëmijë? Were they removed from their classroom? A u hoq nga klasa e mësimit? Maybe the thing you were asking them to do, you just said, oh, okay, I'm not going to ask anymore. Mbase ajo që I kërkuat, për shkak se nuk e bëri, thoni, okay, nuk po e kërkoj më. This is really important to identify. Këto janë gjëra shumë të rëndësishme për të pikasur. Because we might be negatively reinforcing the behavior by accident. Nga njerë, në një mënyrë aksidentale, mund të jemi duke përforcuar një veprim të keq. Go ahead, Ariana. Okay, so I have a chart here Kam një tabelë këtu. that you will be able to choose, and maybe you want to zoom in on it a little bit if you can. You'll be able to select what is going on, for example. Ku ju keni mundësinë që të vini një kryq veprimet që po ndodh, And you'll be able to identify what is happening.
Vetë mund të identifikoni ngjarjen. So this is some with examples, and then the second side on the bottom Këtu keni disa is blank. shembuj. If you need to just have it blank, maybe it doesn't apply to you. Këtu keni disa shembuj, por poshtë keni edhe një tabelë që është bosh, sepse mbasi ato shembuj nuk aplikohen tek ju, por ju jepet mundësia për ta mbushur. Okay, so I want you to take a moment and think about, it might be your own child or a child you work with. Tani dua që të kaloni një moment e të mendoni, mund të jetë fëmia juaj ose një person me cilin punoni. I want you to think about a common behavior that you are dealing with from them. Dua që të mendoni për një sjellje të zakonshme që ju ka sfiduar. Now, try to think about what happened before. Tani mendoni se çfarë ndodh përpara se kjo sjellje të demonstrohet. What's happening? Çfarë ndodh gjatë sjelljes? Okay, what do they do? Çfarë po bëjnë? And now what happened after? Dhe çfarë ndodh pasi e bëjnë këtë sjellje? Take a second. Kaloni një minutë. Now, if you feel comfortable, Nëse ndjeni rehat, you can write it down or you can share with someone that you know next to you mund ta shkruani in 30 seconds. ose mund ta ndani me një Go ahead. person që keni brand. Pra, për 30 sekonda. Vazhdoni. Christina? Yeah. You said that we would have access to what you are putting on the Yes, screen. absolutely. Yeah. Okay. You're just gonna ask Ariana. She'll be able to send it to you. Dhe të gjithë do keni mundësi që të keni këto tabela. We just didn't have the Thjesht chance. duhet të pyesni Arianën dhe do ja dërgoj ajo. Yeah. Does anybody want to share something? A është dikush që do të ndajë me ne diçka në situatë të tillë? Unë jam Eleni, për ata që s'më njohin, djali im është gati 23 vjeç, My name is Eleni and I have a son who's 23 years old. quhet Kristi His name is Kisti dhe diagnoza është në autizëm, and his diagnosis is autism. të vështirë, pasi edhe nuk flet. He's nonverbal Dhe në momentet të caktuara është edhe agresiv. and at given times he's aggressive. Në këtë periudhë është disi, domethënë mirë është qetësuar goxha domethënë. We've had a calm period at Ka this këtë time. problemin që në verë ka 2 vera resht dhe vjedes vjet që bën të heq rrobat, zhvishet pothuajse lakuriq dhe lahet shumë herë në dush. But it's been about 2 Domethënë, summers zhvishet in a dy në row. dush, mund ta bëj domethënë 10 herë në ditë, 7 It's been a herë. couple of summers that just because it's really hot, the common behavior is he removes all of his clothing and then he can take up to 10 showers a day. Domethënë është një çik e lodhshme kjo pjesë, This is really tiring për ne si familje, for her as a sepse family. në momente të tilla le që ne që kemi nuk e di unës që kam djalin me autizëm nuk para më vizitojnë dhe të afërmit sigurisht. Because at moments Not like come, this, because our neighbors and as na family vizitojnë members as na ashtu. know that we have a son with Por autism, nuk they është won't se jam come dhe and visit vetmja us. në fakt. But I'm not the only Edhe one. mikeshat e mia po ashtu. My friends feel the same. Edhe domethënë e kam pyetur, kam lexuar, kam kështu dhe nuk e kam gjetur një gjë. I've asked, I have researched this topic, but I haven't been able to find the cause. Se një vit e bën, për shembull, një vitin tjetër ndoshta se përsëri. One summer he'll do it, the next summer he's not gonna do it, it's Pastaj just not. rikthehet siç janë këto And then he stereotipet turns e back to autizmit the same sigurisht. behavior. Por unë them që ndikon edhe mos shprehja sepse ai nuk And flet of pothuajse course, fare. being nonverbal influences him a lot because Edhe not able to nuk di communicate. të shpreh domethënë gjërat që mund ta shqetësojnë pavarësisht se unë si nënë edhe familjarët e tjerë, po unë mund ta kap që në ajër momentin ose mund ta vëzhgoj disa ditë përpara se kur bëj një ecje në natyrë për shembull, e shikoj në një moment ta them që nuk fillon dhe do bëj diçka më pas, nuk shkon deri në destinacionin e dur, domethënë që ikim gjithmonë. Domethënë e shkurton atë pjesën e ecjes dhe unë me veten time them tani nesër ose pas nesër diçka do ndodh. Okay. Dhe vërtet kjo And being ndodh. his mother, being able to understand his behavior oftentimes before it's even happening,
I'm able to even know when we're going on a walk, if he's cutting that walk really short, then I'm thinking, what is he gonna do next? Because this walk has shortened now, and it's not the destination that we usually go to. Se edhe pse ndoshta po flas shumë, po dua ta nxjerr këtë që të mësoj diçka sot. Edhe në momente të caktuara, për shembull, kur ai ka dhe këtë që gjuan vete. At given times he inflicts pain on himself, hits himself, Po, që është pjesë e autizmit, ndoshta jo te të gjithë, which is part of autism, por not on all me autistic me kids. gjithë forcën e tija, ku në ato momente nuk mund edhe ta ndihmosh, sepse ai mund të sulet, domethënë të vjen ty dhe të tërheq në flokësh, And in this dhe moment, nuk it's mund të like you shmangë cannot dot help se him ka either. fuqi të paparë. Because Dhe he rrezikshme himself is ndonjëherë. strong. I know we have Americans over there, Yeah. so I want to make No, sure it's you're. good. Hi. Është edhe rrezikshme ndonjëherë. Can't help him out because he could harm us Yes. just because of how powerful he can be. So. Thank you so much for sharing. I know that Shumë this is, faleminderit që ndave. I know that these things are really hard and we all have different but similar situations Dhe të like gjithë this. kemi situata të tilla të ndryshme, por dhe të ngjashme në të njëjtën kohë. So what this helps with is it allows us to really break down each time a behavior happens and to really be looking at it. Mënyra se si na ndihmon kjo tabele që të zbërthejmë se si ndodh një sjellje sfiduese dhe ta kuptojmë këtë sjellje. But what I'm about to say next will hopefully help. Shpresoj që ajo që kam për të thënë tani mund të bëjë ndihmë. And if there's more questions, we'll talk about it later. Because I'd like to help. Nëse ke më shumë pyetje, më pyet më vonë pasi dua të të ndihmoj. Okay. So we need to know that a behavior increases if it's being reinforced. Duhet të dimë së pari që një sjellje do të shtohet nëse po mbështetet. It is scientifically proven, you might want to read this, to be most effective to reinforce a desired behavior than to punish an undesired behavior. Therefore, I focus on the behavior you want to increase. Është shkencërisht e provuar të jetë më an American translated that. Sorry. Shkencëtarët kanë provuar që I need to translate it from the beginning. Okay, because- no problem. Okay, sorry. Një mënyrë më efikase për të mbështetur sjelljen e duhur nuk është duke ndëshkuar sjelljen që ti nuk do, por duke mbështetur sjelljen që ti do. Okay, so really, Ndaj fokusohuni në sjellja që doni të shihni, okay? Sjellja e mirë që doni të shihni, jo sjellja sfiduese. so we need to know that when these behaviors are happening, that they are trying to communicate something. Pra duhet të dimë që kur këto sjellje ndodhin, ata po përpiqen të komunikojnë diçka, të na thonë diçka. And then when we find the function of it, we're going to be able to help them replace it effectively. Dhe nëse shohim funksionin, përse po ndodh kjo sjellje, çfarë do të komunikojë, atëherë mund ta zhvendësojmë në mënyrë efikase. So we need to teach that replacement behavior to them. Dhe duhet t'ja mësojmë ne fëmijëve ose personave me të cilët punojmë këtë zhvendësim sjelljesh. So we're looking at 4 functions of behavior that I'm going to talk to you guys about. Do të shohim 4 funksionet e sjelljes. The first one is escape or avoidance. E para është shmangja ose arratisja. The second one is for attention. E dyta sjellja ndodh për vëmendje. The third one is a sensory issue. E treta është një nevojë e shisave. And the fourth one is a denial of access. Dhe e katërta është mohimi i aksesit. Nuk po jepet ajo që po kërkon. Now it's important to know that any one behavior can be any of these categories. Është e rëndësishme që të dimë që çdo sjellje mund të jetë prej të katërta këtyre kategorive. So when it comes to taking off clothes, my first thought would be that it's a sensory issue. Për shembull, kur vjen fjala për heqjen e rrobave, gjëja e parë që më vjen në mendje është që është një nevojë e shisave. And it very well could sensoriale. be. Dhe mund të jetë kjo, But it could also be the others. por mund të jetë edhe ndonjë prej të tjerave. So that's why looking at it and observing it with the charts is really helpful. Prandaj kur e shohim me atë lupën e asaj tabelës që na u dha përpara, mund të na vinë
Mund të kemi më shumë informacion që na vjen në ndihmë. So let's look at the first one, escape versus avoidance. Le të shohim të parën, aratisjen ose shmangjen. Okay, so let's say that they're running away and throwing a pencil or a book at someone. Le të themi që po vrapojnë dhe po hedhin një laps ose një libër drejt dikujt tjetër. Fall into the floor, kicking, screaming, yelling. Po bien për tokë, po godasin dyshemen, po thrasin. Or maybe they keep asking to go to the bathroom or get a drink at school. Ose kur janë në shkollë vazhdimisht kërkojnë që të shkojnë në banjë, do të shkojnë në banjë. So what can we do in these situations? Çfarë mund të bëjmë në një situatë të tillë? Thinking about the desired behavior, how can they satisfy this need in a healthy way? Së pari duhet që mendojmë për sjelljen që ne dëshirojmë të shohim. Dhe si mundet që ta përmbushin dëshirën e tyre me një sjellje të re. If they are speaking or non-speaking, it's important for them to have a form of communication. Qoftë nëse flasin apo nëse nuk flasin, është e rëndësishme për ta që të kenë një mënyrë komunikimi. For my brother, he is non-speaking as well, so he has like a device that he can tap to what he wants. Vllai im nuk flet, por ka një aparat me të cilin shtyp ato butona për të treguar nevojat personale. But you can teach, for example, to ask for a break. Por për shembull mund t'i mësoni personit që të kërkojë një pushim. I need a break, or I need help. Kam nevojë për një pushim, një 5 minutë. Kam nevojë për ndihmë. This is hard for me. Kjo është e vështirë për mua. Can I have a turn? A mund ta kem unë radhën? I don't understand what's going on. Nuk kuptoj se çfarë po ndodh. But it's important that we make sure that what we're asking them to do is not too much beyond their level. Duhet të dimë që ajo që po ju kërkojmë të bëjmë nuk është shumë përtej mundësive të tyre. Because this is the number one reason for escape and avoidance. Sepse arsyeja e parë e aratisjes ose e shmangjes është kjo, që po ju kërkojmë më shumë se ç'mund të bëjmë. If someone asked me to run a 10K, I would probably run away too. Nëse dikush më thot vrapot 10 kilometra, edhe unë do iknja, nuk do e Because bëja. it's not something beyond my abilities. Sepse është diçka përtej mundësive të mia. So we want to ask in manageable parts. Kështu që duhet të kërkojmë sipas mundësive. Okay, the next one is attention. E dyta është vëmendja. My 4-year-old is great at wanting attention. Fëmia im është 4 dhe do vëmendje. We all need attention. Të gjithë kërkojmë vëmendje. It's a part of human nature. Është pjesë e natyrës njerëzore. So we don't want to make our child feel bad for needing attention. Kështu që s'duhet që t'i bëjmë fëmijët tanë që të ndjehen keq sepse ka nevojë për vëmendje. We just want to teach them what to do when they feel this way. Por duhet t'ju mësojmë çfarë të bëjmë kur kërkojnë vëmendje. Maybe instead of hitting and kicking and yelling, Për shembull, në vend që të flasin, të bërtasin, të gotasin, instead you teach them to tap your shoulder. mund t'ju mësosh që të plekin shpatullën. Or you teach them to say, excuse me. Ose ju mëson që të kapin butësisht dhe të thonë mami, më fal mami. At school, it might be teaching them to raise their hand. Dhe në shkollë mund t'i mësoni që të ndjen dorën. Okay, and there's other examples here. Këtu në fletët që do t'ju jepen ka shëmbër të tjerë. Now I'd like to go to sensory because that's a hard one. Or not hard, but different. E trita që dua të flas janë këto nevojat e shisave ose sensoriale. Sometimes it's pulling hair, spitting, drooling. Nga një herë është të kapurit, të hequrit të flokëve, të përshtyrit, Flapping hands. ose lëvizja e duarve, Jumping up and down. ose kërcimi lart dhe poshtë, Sometimes even running away ose thjesht të vrapojnë largohen prej teje. can be a form of sensory. Është pjesë e nevojave sensoriale, Taking off clothes. ose heqja e rrobave. Definitely. So we need to find how can they meet their sensory need in an appropriate way. Kështu që duhet të gjejmë si mund të mbushim nevojat e tyre shqisore në një mënyrë jo sfiduese. Sometimes for clothes, the physical feeling of clothes on their skin is unbearable. Shpesh herë thjesht ndjesia e rrobave në trupat e tyre është e padurueshme, e bezdishme. Like right now, we don't notice that the birds are chirping. Për shembull, tani ne që jemi këtu nuk po dëgjojmë që zogjti jashtë po cicërojnë. We don't hear the machine go. Nuk po dëgjojmë këto makineritë që po funksionojnë. And we don't hear the people moving their stuff. Dhe nuk po dëgjojmë teksa njerëzit lëvizin gjërat e tyre. But people, especially with autism, they can hear all of that on full blast.
por shpeshherë personat me autizëm mund t'i dëgjojnë këto në të njëjtin volum, including the feeling of their clothes on their body, njëkohësisht e ndjesinë e robave në trupat e tyre, especially when it's hot. sidomos kur është varr. So we have to find ways to help them. So what, for my brother, for example, what I would do, Duhet të gjejmë mënyra se si t'i ndihmojmë, për shembull për vllajën tim, ajo që bënim, big, soft, comfortable clothes, i merrnim rroba të gjera, të rehatshme, të buta, cut off tags and things that could ja irritate them, kishnim të gjitha etiketat që kishin mbrapa që i irritonin, and allow them to be naked in places such as their bedroom with the door closed. dhe i lejonin që të ishin lakurish në vende që është okej t'ja jesh lakurish, për shembull në dhomën tënde të gjumit me derët të mbyllur. Give them the ways that they can express their need in appropriate ways. Jepju një mundësi që ata të shprehin nevojat e tyre, por në një mënyrë të përshtatshme. Other ideas for different sensory things is sensory gym time where they can run around, Disa ide të tjera për nevojat shqetësore mund të jetë një kohë ku fëmia vrapon rreth e rrotull në një palestër të hapur ose jashtë të park, squeeze toys and chew toys, ose këto lodrat sensoriale, lodra që mund t'i shtypin ose lodra që mund t'i kafshojnë, a massage brush or tickles, back ose scratches. duke ju kapur kurizin, duke ja gërvishtur një çik kurizin mbrapa. Giving the opportunities for swinging and jumping and spinning T'ju somewhere. japin mundësinë për të kolovitur, për të kërcyer. This really helps their bodies to deal with their sensory needs. Të gjitha këto gjëra i ndihmojnë trupat e tyre që t'i përmbushin nevojat shqetësore. It's really important not to ignore these needs. Është e rëndësishme që të mos ja nashkalojmë këto nevoja. Let's go to the next one. Okay, we're going to talk about denied access. Dhe tani do të shohim për aksesin e mohuar, kur nuk ju jepet ajo që po kërkojnë. So, for example, your child or the one you're working with wants something, but they're not able to have it, and there's a meltdown. Për shembull, fëmia juaj ose personi me të cilën punoni kërkon diçka, nuk ju dha, edhe tashi fillon një tantrum, fillon sulm. Okej, si do që të jetë sjellja sfiduese. Yeah, so again, we're teaching them how to show what they want by making that this makes me feel mad, frustrated, sad, for example. Pra, ajo që po bëjmë është po ju mësojmë si të tregojnë ato që kanë nevojë. Për shembull, kjo më bën të inatosur, kjo më mërzit kjo gjë. Sometimes asking, when can I do this? Për shembull, duke ju mësuar kur mund ta bëj këtë gjë. Giving them choices of something else they can do. Ose duke ju dhënë mundësi zgjedhje të tjera, një gjë tjetër që mund të bëjnë. Something that also helps is putting a visual timer. Diçka tjetër që i ndihmon tepër është kur vëmë një alarm vizual, për shembull një orë me zile. For example, for my 4-year-old, when I tell him that he can't do something right now, he doesn't have a concept of time because of his age. Për shembull, kur i them 4 vjeçarin tim, që duhet t'i ikim në një kohë të saktuar, ai nuk ka konceptin e kohës. But when I take my iPhone and I put the timer so that he can actually see it going down, Por nëse i ve celularin edhe ve ati alarmin e celularit, dhe ai e shikon teksa numrat zbresin he poshtë, calms down. fillon dhe qetësohet. Sometimes that helps. It depends on your kid. Nga njëherë kjo gjë ndihmon, varet nga fëmia juaj. Sometimes just giving them something concrete like that will help them. Nga njëherë kur ju japim diçka konkrete, si puna e alarmit, e ndihmon. Maybe you've seen it at school where it has a first, then. First, we are going to go to the store, then you are going to watch a movie. Shpeshherë kjo taktikë përdoret në shkolla, ku thuhet, së pari do shkojmë në dyqan dhe pastaj do shkojmë të shikojmë një film. And sometimes it's Së pari, the concept. Së pari, pika pika dhe pastaj. And sometimes a visual schedule where you're telling them what to expect for the day, and that they're gonna know, hey, we are gonna go swimming at this time after we do these things. Dhe nga njëherë një orar vizual ku personi mund të shikojë që okay, në këtë orë do ha drejt, po pastaj në këtë orë do shkoj tek pishina, e kështu me radhë. Even if they cannot read, having pictures with it is very helpful. Dhe nëse fëmia nuk di të lexojë, nëse keni një orar vizual me piktura, me figura të laminuara, edhe kjo ju vjen në ndihmë. Okay, go ahead and skip the next page of reflection. Let's go to teaching, please.
So now we're going to talk about how to teach this replacement behaviors. Tani duam që të shohim se si të mësojmë si ta zvendësojmë këtë sjellje sfiduese. We already talked about some of them, Folëm për disa nga këto taktika, but we want to give meaningful consequences. Go ahead and go. por duam që t'ju japim pasoja që kanë kuptim. The most common one is food, but it's kind of, not everybody prefers to use food as a motivator. Yeah. Një nga gjërat që ne përdorim për të motivuar shpeshherë është ushqimi, por jo të gjithë duan që të përdorin ushqimin si motivues. For example, my brother had a food control problem, so giving food was very effective, but kind of dangerous at the same time. Për shembull, vllai tim kishte një problem me kontrollimin e ushqimit. Dhe shpeshherë kur i jepnim një ushqim për ta motivuar e ndihmonte, po në të njëjtën kohë vinte edhe me pasoja negative. But there are other options as well. Por ka dhe opsione të tjera. Like an activity, like dancing or jumping or something that they Për enjoy. shembull, i ofrojmë një aktivitet që i pëlqen, të vallëzojë, të kërcej. Maybe certain items like stickers or using their electronics. Mbase ju jepet mundësia për të përdorur celularin ose tabletin ose mbase ju jepet mundësia për të përdorur ngjitse ose gjëra që ju pëlqejnë, varësisht moshës. This is where you really know your child and you should look at what motivates them naturally. Këtu ajo që na vjen në ndihmë është fakti që ju e njihni fëmijën tuaj më mirë se gjithkush tjetër dhe e dini se çfarë motivon. Okay. So let's go to the next page. Shohim faqen tjetër. No problem. Okay. So I hope that this is a good place to start. Shpresoj që ky të jetë një vend i mirë për të filluar një punë. If you get this document, you'll be able to look through it more thoroughly and take some notes. Nëse merrni këtë dokument mund ta shihni në moment të kohën tuaj personale, të bëni disa të shkruani, të merrni disa shënime And doing the reflection question. dhe gjithashtu ka disa pyetje reflektuese në fund. So now, are we gonna take a break or are we going right into Diane? We're gonna take a 5-minute break and then we're gonna hear from Diane. Do bëjmë një 5 minutë pushim për t'ju një këto që po mendoni dhe më pas do të dëgjojmë nga Diane. Thank you guys for your